Kur bëhet fjalë për pushime dimërore, traditat e ushqimit janë një pjesë e rëndësishme festave të Krishtlindjeve në vende të ndryshme të botës. Pothuajse çdo vend ka një ushqim të veçantë që i përfaqëson. Pula e Krishtlindjeve në Japoni. Në Japoni, sezoni Krishtlindjeve është koha më e mrekullueshme e vitit. Gatimi kryesor është pula e skuqur, por jo vetëm. Japonezët gjithashtu kanë në menu një tortë speciale të Krishtlindjeve. Kucios në Lituani. Ky është një ushqim tradicional i Lituanisë për Krishtlindje që gatuhet në 24 dhjetor të çdo viti. Ky ushqim nuk është i lehtë për t'u gatuar, sepse kërkon deri në një javë kohë për t'u përgatitur. Disa nga produktet që përmban ky ushqim janë domatet, kërpudhat ose qepët, patatet, karotat, bukë dhe boronica. Latkes në Izrael. Që nga mesjeta, latkes është një pjesë e rëndësishme e traditës së Hanukasit. Latkes janë patate të skuqura në vaj. Gjithashtu ka dhe ushqime apo ëmbëlsira të tjera, si moneda të vogla me çokoladë, që marrin fëmijët nga të afërmit. Patë e skuqur për Krishtlindje në Gjermani. Festivali Gjermani Krishtlindjeve është historikisht i përqendruar rreth patës së Krishtlindjeve, një traditë që daton nga mesjeta. Konsumimi i patës fillimisht ishte e lidhur me ditën e Shën Martinit, por më pas u bë pjesë e menysë së Krishtlindjeve. Shpesh e mbushur me mollë, gështenja, qep dhe kumbulla të thata, pastaj i pjekur me bërë zilok. Shërbehet me lakër të kuqe, lëng mishi dhe lakër turshi. Receta më e vjetër e njohur për këtë pjatë vjen nga një libër gatimi i botuar në vitin 1350.